Prej disa ditësh ka nisur punimet për rikonstruksionin e rrugës 20 maj në hyrje të qytetit të Ersekës. Këto punime mundsohen nga bashkia e Kolonjës me një fond prej rreth 29 milion lekësh. Sipas shefit të kabinetit pranë bashkisë së Ersekës, Gjergji Shirjazi, këto punime do të ofrojnë një pamje më të rrejshse për qytetin. Projekti i rrugës syrse të Ersekës nga Unaza në drejtimin që vjen nga Korça deri në agjensinë e udhëtarëve, do afër shkollës në Vjeçare, një projekt rreth 320 milion lekë të vjetra pa TVSH. Projekte të gjitha të filluara dhe me të cilat po punohet intensivisht dhe sigurisht që brenda afatit kohor të realizimit do të realizohen sikurse do të realizohen edhe në parametrat që kërkohen. Punimet konsistojnë në shtrimin e rrugës me asfalt, si dhe sistemimin e trotuarve dhe shtrimin e tyre me pllaka. Përgjatë gjithë gjatësisë së kësaj rruge janë mbjellë dhe pemë dekorative, si dhe po vendose sistemi ndriçimit për të lehtësuar qarkullimin e banorëve gjatë orëve të mbrëmjes. Punimet parashikohet të përfundojnë brenda 2 muajve.